Sekretariati i Etikës përjashton me 10 ditë nga seancat plenare dhe komisionet parlamentare deputetin e Partisë Demokratike Flamur Noka. Përjashtimi i Nokës u bë pas kërkesës së grupit parlamentar të Partisë Socialiste për shkak të situatës së krijuar në parlament pak ditë më parë ku Noka bllokoi foltoren dhe pati debate të ashpra me kryetaren e Kuvendit Lindita Nikolla. Grupi parlamentar socialist kishte kërkuar mas disiplinore edhe për 4 deputetë të tjerë po të Partisë Demokratike, Gazmend Bardhi, Luan Baci, Edi Paloka dhe Ervin Saljani, por sekretariati vendosi që të mos i përjashtonte ata me asnjë ditë.